Një ditë më parë, Bashkia Durrës njoftoi se ditën e njëjtë, pallati i ashtu quajtur i VIP-ave do të shembet me shpërthim të kontrolluar, bazuar në ekspertizën e thelluar të Institutit të Ndërtimit me miratim të Këshillit Bashkiak. Banorëve dhe bizneseve që operojnë në zonë, ju është bërë thirrje të zbatojnë dhe respektojnë masat përkatëse. Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit do të shembë me shpërthim të kontrolluar pallatin numër 14 në lagjen numër 11 Bulevard de Dyra, thuhet në njoftim. Specialistët e IKMT-s kanë marrë masat e sigurisë për kryerjen pa dëm të shpërthimit. Megjithatë, për arsye sigurie, njoftojmë të gjithë banorët dhe subjektet që ndodhen pranë këtij pallati në një rrezë 300 metra nga vendi i shpërthimit, që ditën e njëjtë, në datën 4 qershor, nga ora 11 deri në 17, të lënë hapur dyert dhe dritaret e banesave dhe subjekteve për të shmangur valën goditëse, të ulin në dyshemet televizorët e kompjuterat dhe të largohen nga banesat dhe subjektet, thuhet në njoftimin zyrtar. Për të kuptuar më shumë dhe për të dhënë një informacion më të detajuar qytetarëve, Adrianet ju drejtua kryeinspektorit të IMTV-s Durrës, Ardian Halili, i cili u mjaftua duke përcaktuar rrezë mbrojtëse prej 300 metrash. Kujtojmë se prej 2 javësh banorë por edhe subjektet tregtare që operojnë në këtë zonë kanë kërkuar që pallati të mos shembet me shpërthim të kontrolluar pasi do të shkaktojë dëme të shumta, por kërkesa e tyre nuk u mor parasysh nga institucionet përgjegjëse.